Ndetje, sot kam vendosur me përgatit pogaqe të mbushura me mish të bluar që bëhen shumë të shishme edhe shumë të shpejta, edhe fryhen brenda përmes pipit që pim fëmija shembull, lëng. Është një recetë i për mirë dhe ja vlen ta provoni. Për bërëse që na nevojitin janë 600 gram miell, 300 gram mish të bluar, një pluhur përpjekje, pak salc domate, 3 thelbi hudher, një qep, një lukë të mes me veget, një lukë të mes me magdanoz, një lukë të mes me biber të kuq, një lukë të qajit, krip, vaj edhe 300 ml qumësht të ngrohtë. Hedhim skori vaj në tigan. E qesim mishin e bluar, qep të grira, hudra edhe kavërdisim. Morën pluhurin, pjekje ose pecivën, hedhën në mill, qumshtin, në brumë hedhëm edhe 2 lukë të gjelës me vaj. Të zhjë brumë tash në dorë. Tash brumën e ngjeshëm bidros të kuzhinës. Kishtu pas të hevin në mesa. Edhe salc të domateve. Mishi është kavadisur, tash e nalë brushën. Edhe brumin e ndojnë tash në kuleq. Brumi ndohet pra në 6 kuleq. Nëse jeni anëtarë më shumë, vetëm e dyfishoni pra mosën e mithët. Kemi të lutash 2 kuleq në këtë masi, se që përshifni. Morëm mishin e o hedhëm shto për mi pitën. Bëhën shumë të shëshme. E merë një këtë pipin edhe lë një kështu. Merë një petën tjetër, e qëtë një përmi edhe i rana një kështu me gishta për më mbyllë qoshet gjitha undë. Pogaqet i lyna për mi, vetëm me një të kuq të vezë, edhe si pas dëshire mundemi hedhë susam ose fora të zeza, shka të dëshironi, furën e lëshoni mundzej me parë në temperatur 230 grad, ku edhe pjekën pra pogaqet. I lyna pra gjitha me të kuq të vezë, hedhëm edhe susam. Edhe shtina me njëherë në furë
Mehl pjek. Pogaqet i kemi nxjerrë pas 20 minutave prej furrës, edhe janë pjekur, sikurse për mi, ashtu edhe për funi, shumë mirë. Jënë gati, pra vetëm i mbulojna me një salvete posto që të zbutën pak. Kjo ishte pra receta e pogaqeve të mbushura me mish. Ju i përshëndes për zemërsisht, ju që i provon një bëfshin mirë, deri në recetën e radhës. Miru pofshin!